Ditët e tetorit roz kanë gjashtë fishuar numrin e ekzaminimeve të mamografisë. Nëse në muaj të zakonshëm, në një ditë bëhen 10 mamografi, sot bëhen 60 të tila. Duke gjuar në televizion edhe ose shoqëri që është përhapur dhe thamë pse mos të kontrollim vetëm. Kemi pas që kanë probleme me këtë gjë. Edhe tash po vita bëjnë një herë. Për mjekun specialist Elton Preturushati, shtimi i mamografive ka rritur zbulimin e rasteve problematike. Për shembull gjatë të hënës mund të kemi ekzaminuar rreth 60, nga cilët 3 patën dëpëndiqen, janë futur në sistemin e protokollit. Që pozitive është që janë patologji cilat janë edhe asimptomatike, sepse na lejon që ta kapim smundjen pa shprehur. Mjekët tregojnë se kush duhet të bëjë mamografi dhe kush e ko të gjirit. Gjithmonë moshat e reja deri në pragun 40 vjeçar duhet ta nisim një ekzaminim ekografik dhe 40 dhe sidomos zonjat tek 10 vjeçari 50-60 vjet, qoftë edhe pa pas asnjë lloj indikacioni ose shenjë klinike, duhet të bëjmë patjetër një mamografi. Kjo rritje e interesit shton paralelisht edhe referimet për ndjekje në sistemin spitalor të shumë grave, duke e quar mbi 700 numrin e rasteve vjetore.